Emisioni Përputhen tash e disa vite është ndër emisionet më të shikuara të dashurisë. Ai po merr vëmendje edhe këtë edicion me personazhe mjaft interesant. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Konkurrent mjaft interesant janë bërë pjesë e këtij edicioni, ku kanë dhënë skena mjaft të nxehta dhe takime të forta. E një çift është krijuar deri më tani, janë ata Mela dhe Franci, të cilët po shijojnë dashurinë e tyre jashtë programit. Por çfarë po ndodh realisht me programin këtë javën e fundit? Që nga dita e hënë nuk është sjellur asnjë puntatë, e siç duket produksioni i ka dhënë disa ditë pushim edhe stafit, por edhe konkurrentëve. Siç duket ditët e nxehta të verës do të shfrytëzohen nga i gjithë emisioni. Se a ka përfunduar ky edicion apo vetëm janë në pushim disa ditor, mbetet të shihet të hënën se a do të sjellin një puntatë të re.